705 raste me koronavirus janë i registruar javën që lanë pas, që është për 10.8% më pak se një javë më parë kanë bërë të ditur nga Ministria Shëndetsisë. Më gjithat, ky numër ka rënje për shkak më pak testimeve të bëra, gjithsej 8.353, ose 14.2% më pak se javën e kaluar. e rasteve pozitive nga testimet është 8.4% ose 0.3% më shumë në krasim me javën e kaluar. Janë regjistruar personat të prekur në të gjitha grup moshat. Më e përfajsuar është grup mosha e personave të moshës në bi 60 vjetë, e një 173 njës të 2.0%. Një numëri madhjit të prekurve është regjistruar edhe tek personat në grup moshat prej 50 dheri në 59 edhe 30 dheri në 39, nga e një 136 në të 20-29 e 107, 15.2% 10, dhe 20-29 e 98, 14.0%. Numëri më i vogël është regjistruar tek fëmijët nga 0 deri në 9 vjet, e 2.7% dhe 9, 10 dhe në 19 vjeq e 36,5,1%. Përqinjet e pranuarve në spital është ullër për 3,8%. Nga numri për gjithë shëmi rasteve, 221 kanë pasur kontakt me raste të konfirmuar. Janë regjistruar 32 persona me histori u thimi në 14 ditët e fundit. Janë paracitur 27 rastet të vdekjes prej 12 qyteteve, 7 më shumë në krahësim me javën e kaluar. Lidhur me moshën, 19 persona kanë qenë pi 60 vjeq, 6 të moshës për 50 dhe në 59 dhe 2 prej 20 dhe në 29 vjeq. Nga të vdekurit, 25 persona kanë qenë të hospitalizuar. Komorbiditete janë registruar tek 23 persona të vdekur nga Ministria Shëndecis për kujton se pas dy testeve negative të mara për pranin e SARS-CoV-2 ose me përdorimin algoritmi të ri, si të shëruar u dhichen 709 persona të cilet kanë qenë të hospitalizuar ose në mjekim shtëpjak.